Taiwani është kinë dhe varet nga ju se çfarë, kur dhe si do ta bëni. Pik. Kështu tha presidenti serb Aleksandar Vučić së fundmi për televizionin shtetëror kinez, duke shtuar se Pekini zyrtar gjithmonë do ketë mbështetjen e Serbisë. Duke komentuar këtë deklaratë të presidentit serb, Sonja Biserko, presidente e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut, tha për median serbe Danas se deklarata e Vučić ishte fyerje për liderin kinez Xi Jinping. Një deklaratë e tillë nuk ka asnjë efekt apo rëndësi, duke qenë se Serbia tani është më e vogël se kur në kontekstin ndërkombëtar. Deklarata e Vučić ishte më shumë shprehje një marrëdhënie servile ndaj Kinës, shpjegoi Biserko dhe shtoi se Serbia sigurisht që nuk mund të ketë asnjë ndikim në atë që do të ndodhë me Taiwanin. Nga ana tjetër, komentatori dhe gazetari politik Miloš Mitrović u shpreh se politika e një Kine është ndjekur nga të gjitha qeverit në Beograd, që nga themelimi i Republikës Popullore të Kinës në vitin 1949. Megjithatë, theksimi i qëndrimit se Taiwani është Kinë nuk do të thotë asgjë për Kinën dhe mund të dëmtojë Serbinë. Edhe pse jo të gjitha vendet perëndimore dhe ato të Bashkimit Evropian e njohin Taiwanin, shumë prej tyre mbajnë me të lidhje në një farë mënyre ekonomike dhe politike dhe lavdërojnë sistemin demokratik të Taiwanit, theksoi Mitrović. Kurse Dragoslav Rašeta, studiues i rrugës së tretë, është i mendimit se Serbia ka devijuar nga qëndrimi më parshëm. Veçanërisht mendoj se është shumë diplomatikisht pa takt, në kuptimin që pjesa e fundit e kësaj deklarate mund të kuptohet ndryshe si inkurajimi i Kinës për të kryer një pushtim të Taiwanit, deklaroi Rašeta duke theksuar se deklarata të tilla kuptohen si lëvizje të Serbisë drejt lindjes.